të sigurisë, zotë Avni Islami. Përshëndetje, zotë Islami. Përshëndetje edhe për ju edhe të teleshikuesit juaj. Faleminderit shumë për kohën edhe për gatishmërinë. Pra, raportimi sotëm i shefit të AKI-s, për çka më pas tani njoftojnë në një konferencë për media kryetare e komisionit për mbështyrjen e AKI-s, deputetja Musliu, që tha se janë në tri lokacione që po kryen stërvitjen nga grupi terrorist. Si e shihni ju si mundësi të përgatitjeve për një sulme të reja ndaj Kosovës? Pra, drejtoria e AKI-s sot raportoi para komisionit parlamentar për siguri dhe inteligjencë dhe më njëherë pas këtij takimi do në konferencë shtypi zonja nga ana e PDK-s, deputete, dhe kjo tregon se deklaratat e leadershipit, pra kërët shtetit të Kosovës, se grupet të ndryshme terroriste janë duke ushtruar buzë kufiret me Kosovën dhe se institucionet e sigurisë së Kosovës në bashkëpunim me Uleksin dhe Kforin duhet të jenë të përgatitura që të mos zihen në befasi, sikurse në rastin e 24 shtatorit të vitit të kaluar në Valska. Pra, pavarësisht këtyre ushtrimeve të cilat kryhen nga grupe të ndryshme terroriste, të cilat janë të përkrahur nga institucionet shtetërore të Serbisë në veçanti në mënyrë eksplicite nga presidenti serb, dihet dhe shkaku dhe arsye se pse këto grupe terroriste i përkrah pra presidenti Vučić. Pra arsye kryesore pse këto grupe pra financohen dhe trajnohen nga ana e institucionit të shtetit Serbisë, sepse me marrëveshjen e Kumanovës dhe rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit, suverenitetin tokësor dhe ajror të Kosovës e ka në një jurisdiksion dhe garancion është Aljanca Periatlantike, NATO-ja, e që është derivat pra është Kfori. Dhe çdo cenim i suverenitetit dhe integritetit territorial të vendit është cenim dhe sulm ndaj Aljancës Atlantike. Prandaj, duke pasur parasysh këtë fakt, atëherë presidenti Vučić është interesuar që ta destabilizojë veriun e Kosovës dhe Bosnë-Hercegovinën, por në veçanti pra Kosovën, ku mbra territorit Kosovës, institucionet e sigurisë të Kosovës e kanë shtri suverenitetin, atje sundon rendi dhe ligje dhe gjendja faktike në teren tashmë ka ndryshuar dhe se grupet e tilla të cilat kanë qenë mbra territorit Kosovës, derin para 24 shtatorit ditët kaluar, tashmë ato grupe janë në territorin Serbisë. Dhe ato presin një rast të vëllitëshëm nëse u i për të rasti, në mënyrë që të sulmojnë nëse të kynë dhe një akt terrorist në brenda territorit Republikës së Kosovës. Por, duke pra që dhe informacionet ose situatat që e paraqet shteti Kosovës, pra, ashtë të themin në vigilins shteti,